Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammed ibni Abdillahil Mebusi rahmeten lil alemin. Ve ala alihi ve sahbihi ve men istenne bi sünnetihi ila yevmiddin. Njëra nga adhurimet apo nga punt të cilët punë do të thotë ju preferon muslimanëve gjatë muajit të Ramazanit është namazi i natës, që është pjesë përbërëse të këtij muaji të bekuar. Namazi i natës si cilësi dhe si vez dhe si zanat duhet me qenë pjesë përbërëse e gjithë muslimanëve gjatë të njëjtës së tyre. Por se themi se përcaktuarisht në muajin e Ramazanit doza e namazit të natës duhet që të shtohet. Numri rekatet e namazit të natës duhet që të shtohet. Dhe se nëse ka ndonjë musliman i cili gjatë tan vitit nuk fal namaz natë, së paku gjatë muajit të Ramazanit të fal namaz natë. Po nëse themi nëse i ka hik namazi natës gjatë ditëve të kaluara të Ramazanit, atëherë themi bile gjatë këtyve 10 natëve të fundit të Ramazanit, mos ia lejo vetvetes që t'i kaloj këto 10 natë të mëdha pa fal namaz natë. Pa u kënaqur me këtë adhurim. Sepse me të vërtetë, kënaqësinë e namazit të natës e din vetëm ata që e falin namazin e natës. Kënaqësinë e këtij adhurimi të madh e kuptojnë vetëm ata të cilët dinë mu vetëm me Allahun subhanahu wa taala. Nga se falja e namazit të natës do të thot vetmim me Allahun azza wa jall. Do me thonën vetmim me krijuesin tënd. Edhe ti kur vetmohesh me te, i shpreh gjitha gabimet dhe nevojat që i ke, i shpreh gabimet dhe gjunat që i ke, i shpreh nevojat për të cilat nevoja e lutë Allahun azza wa jall që me ti plotësu. Dhe rastësisht Muhamedi sallallahu alaihi wa sallam gjatë këtyve 10 natëve e veçonte vetveten me një punë, të cilën punë nuk e bante gjatë vitit. Çka? Vetëm brenda këtyve 10 natëve umshelke në xhami. 10 natë nuk dilke prej xhamis. Vetëm brenda këtyve 10 natëve nuk u afroke shtëpisë së vet. Edhe nuk punon ke kur gjë për këtë dunjë. Që më u kallzu mëjtit të vet se këto 10 natë janë shumë të mëdha dhe se këto 10 natë duhet mi shfrytzu deri në maksimum, që të vetmohemi me Allahun azza wa jall dhe ta lutim atë që të na falë neve gjunat, të se gjunoj kemi të shumta. Dhe se Allahu azza wa jall në fillim të Islamit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja ka pasbohu farz faljen e namazit të natës. Dhe se namazi i natës është meydani i ibadetëve, është me i doni adhuruesve, është me i doni atyve të cilët dojnë më knaq me i badet. Sa që një djetari famshëm, një djetari devotshëm, thot vallahi, thot, sikur se mbretërit, sikur se kryetart, ta këshin ditë se ne, qëfar knatësie ndim namazin e natës, do të këshin ardhë me shpata, me ne marat knatësi. Do të këshin ardhë me ne luftu me shpata, për të ne marat knatësin e namazit të natës. Atë shumë që knaqemi, sikur se ta kishin kuptuar ato atë knaqësi, do të kishin ardhur me shpata me na marr knaqësinë e namazit të natës, ashtu si shkojnë me shpata për me luftu për me marr pasuri. Nga sa janë mashtruar me pasurinë e kësaj dhunjoje. E një ditë prej ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam musmu. Edhe tre net nuk falin namaz natë. Tre net nuk falin namaz natë. Edhe erdhi një gruaje e cila ishte mushrike, e cila erdhë për të provoku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, erdhë për të anonçmu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Hini midis burrave ajo gru e cila ishte pa marë dhe pa tërbije. Dhe shiqoni se sa interesant është rasti, se ky hadith edhe pse është në Buhari dhe në Muslim, në fillim të parë emri asaj gruas nuk përmendet. Nuk kallëzohet emri asaj gruas për me rujt gabimin e gabimtarve se ndoshta mos po përmirësohet. Që do me thonën është një edukat islame që kur dikush të gabon ndaj nesh, ne të mos e kallëzojmë me emër, me mbiemër, e me adres, e me fris, e me prejardhe, dhe me kabile dhe kështu me radhë. Por se se minjoni, mësa kështu e kështu mbrandoj dhe kështu me radhë. Kjo është terbije, sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam
nuk ka leju që mu shpalos emri i kësaj gruas, edhe pse krejt e njifshin. Krejt e dinin se kush është kjo gruaja, ama emri i asaj nuk kallëzohet. Edhe çka ndodh? Tha, mësi 2-3 natë nuk fale hiç namaz natë. Elhamdulillah, ai shejtoni jo çka e patën nga vetë su largu prej tij. E randoj pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Tha, elhamdulillah, u ratuam prej atij shejtonit që e ki. E kishte për qëllim Xhibrilin alayhis salam. Dhe me kësaj nuk kam e tardh më e Xhibrili me të mësuti diçka e cila është dallash dhe e cila na ndron neve fen. Kurse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam atinve ju përcet ke vetëm hak. Vetëm të vërtetën, atë që vikën mbi 7 kaçeve, kur gjo nuk shteke, kur gjo nuk paksike prej vetvetes. Çdo se ndishte vahi që vikën mbi 7 kaçe, ama ajo gruaja dashti me nguc, me lut pe me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam e gjeti dopt, e gjeti smund, e gjeti pa namaznate, edhe çka plus shkoi nguci. Nuk i tha u bën e më mirë. Nuk i tha si i ke halët, por tha shiqir tha uratum, a i shejtani atë tha që tre ditë s'ka ardhë. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam heshte, ama Allahu azza xal e mbrojti pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. E dërgoi Xhibrilin alajhi wasallam mbi 7 kaçe, edhe i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ja zbriti ajetin kuranor suretu duha, dhe i tha wa duha basha para ditën. E nisi ajetin kuranor surën, çka? Me betim, Allahu Azza wa Jall. Pasha para ditën. Para ditë kur është? Prej orës 9 deri ka ora 11:30. Sa pasha para ditën, pasha atë kohë, e cila është kohë ku muslimani mundet me bëu adhurim. Wal layli idha saja. Ha? Sa dhe pasha, dhe pasha natën, dhe pasha natën e cila humb me ditë, e përmendi edhe natën edhe ditën. Ma wadda kja rabbu kja wa ma kala. Thuja se grujës, se Zotë jatë nuk kalon t'i mazdore, e asë që t'ka gjithersu. E asë që Zotë jatë ti t'ka gjithersu. Po dhe nëse ti edhe shok që i kin nga të vetës, edhe ato si kalon Zotë jatë. Dhe Allah azze gjelë edhe sahabët i përkra. Ama edhe atinve mundin nuk vë ka që pasht. Wala l'akhiratu khairu leke min el-ula. Edhe dijo pejgamber, dijo ti pejgamber, se ajo që ka pret ti në ahiret është maj mirë, ma khair sa ketë që i kin këtë dunjo. Ajo që të pret ti në ahiret është maj mirë dhe maj dashër për ti se sa të mira që i kin këtë dunjo. Edhe pësa Allahu Azza wa Jalla i dha të mira pejgamberit sa sëllëm dunjo. Ja mundësemi pas qelë sa të ketë pasurive të kësaj dunjoje. Edhe për qatë ulemaja kur ka nërë dhe ka komentu këtë ajet kur anor, ka thonë me të vërtejtë Allahu Azza wa Jalla muslimanve, do më thonë ju dha shumë të mira në këtë dunjo, ama ju kam ju dhonë alama të mira në ahiret. Po dikush me vetë, çfarë mira kanë muslimanë të këtë dunjo? Muslimanë të këtë dunjo e kanë qelësin e këtë civilizimeve. Çka? A dini ku është nafta? Krejt nafta është në dorën e muslimanëve. Pasuria më e madhe në këtë dunjo, këtë shekull, është nafta. Qelësi i këtë civilizimit është nafta. A ka kjerë pa nafta? Ska kjerë pa nafta. A ka aeroplan? Ska aeroplan. A ka rrymë, s'ka as rrymë, po pa rrymë, s'kene as frigider, as duboki, as shparet, as telefona s'kemi pa rrymë. Kur gjo, hup nafta, bje siguresa, nuk ka rrymë, edhe ti ma metësh, sikur se para 1000 vjetëve me konë. E që ketë rrymë, që ketë naftë, në dorën e kujtash, Allahu Azza wa Jalla ka shkrujt që kjo me konë në dorën e muslimanve. Ama çka ju ka thënë muslimanëve? Walal akhiratu khairul laka min al-ula. Ta dini ju musliman, ta dish o pejgamber, sa ajo çka të pret ti në dunjo është më e madhe, më hajli, më e mirë për juve, edhe më e dobishme për juve se sa atë që i keni në këtë dunjo. Ama edhe pse unë juve edhe në këtë dunjo ju më dhon shumë të mira. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mos e ki dert ti pejgamber, se Zoti jot shumë së shpejti ka me dronën ti nga kjo dunjo, nga të mirat e kësaj dunjo dhe të mirat e ahiretit, edhe ti ki mu pajtu ma ata.
edhe pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bëj kevaki që ka 6 muaj nuk e dhëste zjarmi në shpinën e vet. A dini pse s'ka dhënë zjarmi? Se s'ka pas çka me bëj emek, edhe se s'ka pas edhe me çka me dhënë zjarmi. Pa që i unë të mbet ke sa që e lidhë ke barkin e vetë me gurë. Ama Allah Zogjeli i tha, o leso fejo thike rabbu ke fetar dha. Së shpejti ka me dhënë zotë jotë, nga të mirat e kësoj dunje dhe të ahirete dhe ti ki mu knaq. Ama qka, edhe pse Allah e dike se pejgamberi s.a.s. me gjitha këtë sprova që i kishti ishti knaqt. Elem një gjitë ke jetimen fa awa, a nuk keve ti jetim, e Allahu Zogjeli ta mundësi që ti me pas në bykqyrës. Ta mundësoj që ti, qka, me etu në shpinë Abdul Muttalibit, me etu në shpinë Ebu Talibit, ma i si vdi që Abdul Muttalibit. Edhe qka, fe awa, kur vjen komentit e awa, dhe me ka Allahu Azza Jall ta ka mundësu që ti, murit në shpinë e njerit, qka, më të madhë, më të ndershëm, më të respektum në Mekke. Ti me të jetim, ama Allahu Azza Jall qojnë në dorën Abdul Muttalibit, i cili ishte i pari në Mekke. Kishte nomin e madh Abdul Muttalibi. Edhe pejgamberi sa thon jetim, ama çka? U rrit në shtëpinë e njërit me nom më të madh. Sikurse një jetim mu rrit në shtëpinë e një kryetari sot. Kryetari i shtetit. Ai thot mo dikush jetim atij, se na keta e fort i ka punë. Si a bëjmë gajlin atij? E Allahu Azza Jalla ka bëu pejgamberi sa thon nasib, edhe pse ke jetim, me shku në shtëpinë Abdul Muttalibit, që kur kush më mos ia bëj gajlin. Si më mirë jetoj. Po kur vdesh Abdul Muttalibi, kush e mor? Nuk me të keq, prap. E mor Ebu Talibi. E mor Ebu Talibi. Migja i vet. Që çka me vazhdu me këshirë si ma mirë. Edhe për qatë pejgamberi s.a.s. e ka pas në bykqyrën dhe kujdesin më të veçantë. Pse? Gjuhën e kanë që të mësojnë katon. Që akon atër ka kushtu. E kanë që me pi të omën. Dhe të të në katon, kanë marë njeri do më thonë e kanë angazhu me pare. Se pa të imi në ngruja që ka i dhe ato mën për nga meni sa sëmë? Halime të lë gamidije. Halime nga fisi gamit. Të halimja. Të qka të pije të mën nga një gruja që dhe jeton në katon. Sepse është ma ishtë nosh. Edhe të mërin e ka ma qënetë shumë. Edhe ka qenë e butë. Ka qenë e sjellshme, përfitojnë edhe nga sjellja e saj edhe nga morali e saj. A di çka do me thonë kjo sot? Me qutje vladin tënd në çerdhën më shrinj që ka ekziston në dunjë. Atëra kon me qu, në atë vaktin atë vakonon që me qujë vladin, çka në katunet, në të cilët katunet do me thonë ka pas gratë çnosha, të cilët i kanë marrë, do thotë me parë i kanë thonë gjin, culve që do thotë kanë pas nevojë për tomën. Edhe këtë tretman e ka pas për nga mejë sasënëm. Ama jetim, po jetim e se Allah Azza wa Jalla ka dash me kon jetim. Ama se kalon me hi keq. Edhe Allah Azza wa Jalla këtë surja përmejnë për nga mejë sasënëm. Elem një gjitë ke jetimen fa awa, a nuk keve ti jetim. E Allah Azza wa Jalla qka të strehoj. Ta mundësoj që me jetu si ma mirë. Në dorën e njerit ma të pasër, ma të shmushëm. E me shku me pitë omel të gruja ma e shneqme. E me shku me mësu gjunë araben katunin që mësë mirë ti flitet arabisht. Çdo send vendin e vet, edhe pse ti jetin. Wa wajadak dhallan fahda. E ti o pejgamber, kevi devijum. Kevi devijum. Nuk e di shet vërtetën. Ama çka fahda? Dhe Allahu Azza wa Jall çka tullzojn kët fe, ta dha pasurinë më të madhe udhëzimin. Ta dha pasurinë më të madhe udhëzimin. Si kja jetim vazhdim a fes? Femel jetim dhe veç e që vindallën për dhe veç e ajdem për egna. Si? Femel jetim e felatak har vëm. Mësa ile felatame. Femel jetim e felatak har wa emme sa ile felatan har. Dhe të të edhe jetimin, edhe jetimin, këshire, mëse ban ka har, felatak har ka ardha jeti kuranor. Edhe të dini se fjala ka har, është fjala harabe. Do më jetimin këshire me të mirë. Kujdesu për atë, mos e lënë këtë jetimin. Wa emme sa ile felatan har. Edhe fukaraja, kur vjen me të lipë, lipësi,
Kur vjen me t'lip, nuk ka thonën jepi, ka thonën çka, mos e qorto. Mos e shoj. Nuk do me thonë se dush mi dhonë, se ki farz mi dhonë, s'don mi dhonë, mos je, veç për para. Ama çka, mos e shoj. Mos e në qma, përsa t'ka, o emme ljetime, o emme sajle, thela ten her. Do me thonë sajlin, lipsin, mos e shoj. Mos e në qma, mos e në përkam. Pengamberi sa selem ja thot këta nasijate. Ama çka i kalzon se dasht minat kësoj dënjoje. Edhe ti keve jetim, edhe ti keve fukara, edhe ti keve i hopt, i devijum. E unë e ti strehova, e unë e ti dasht pasuri, e unë e ti dasht familje, edhe ta dasht fejnë i stame. Ama mos arro se edhe ajtë si dhe është jetim, shtash, kur ti je i mas, mos e çka, mos e në përkam. Edhe kur të vire lypsi me të lyp, fukara e të dera, mos e shoj, mos e nënçmo, parë thuj s'kam. Allah i dhasht, nëse kije, mos rejnë, mos thuj s'kam. Thuj, Allah i dhasht, pse mi thonë nuk kam, kur kije ti? Pse me rejnë, pse i me i ty në gjëna? Malin që e kije, ki halal, dhe jo t'ja është, s'ki nevoj me rejnë, kërkan. Mund është mi thonë Allah i dhasht. Apo thuj si kam rejnët, kam dikun tjetër me dhonë. Mos thuj nuk kam nëse kije, se ta merë Allahu edhe atë që ka e ki. Se tu thonë skam, një mes ki me pas. E ki në përkom malin tante. Fukarajs, nëse nuk donë mi donë, mos jep. Ama qka? Felaten her. Mos jakse me t'keqe. Mos e përze, mos e shaj, mos e nënqmo. Wa amma bini me ti rabbi ke fe hadith. Edhe tjo pengamber, për të mira që ti ka dhonë Allahi, dil dhe falë. Për të mira që va ka dhonë Allahi, falë një be, kalëzëjni që ka i kinja të të mira. Kalëzëjni se Allahu në ka dhonë shnet, se Allahu në ka dhonë familje, se Allahu në ka dhonë shpia, për në ka dhonë e vlatë, për në ka dhonë të mira të kësaj dënjoj, për në ka dhonë në kjerë, për të ka dhonë dyqam, për të ka dhonë punë, kalëzëj be këtë të mira, mos të i be skam. Kur ki me thonë kije, kur se krejtë Allahu azogjër ti ka dhonë. Krejt mirat e kësaj dënjoj t'i ka dhonë. A i dini se Allahu Azza wa Jall për shnetin që na i ka dhonë së ne paguim me kur gjonë. Vetëm për shnetin që na i ka dhonë. Vetëm kisin o ju gjemat, o musliman. Vetëm kisin sa kushton me ble, a i dini. Me pare ta blesat. Vetëm njësin. Pa ata shetë be diku shatësi që neve Allahu Azza wa Jall ne ka dhonë. Pa nuk ja vlembe që muslimoni për ditë me thonë, o Zot be elhamdulillah që ma ki mundsu me zyjt e mi kur qona sabah qkoj në abdes hanë, që nuk mërë kur kush për dore me që në abdes hanë në tonë. Vetëm që këta menoj muslimoni për ditë du të me kalzu për sinin e vetë, për ditë du të me dalë me thonë, o musliman, a i dinu e qëfar të mina kam, Allah im ka dhonë, sin jam të pa. Po ku me dora, po ku me koma, po ku me shneti, po ku me bubreki, o që mëtë. Një copë e mishit e vogël, e cida me bo me dështu, dush me shku për dit, a gjenë dializ, një aparat malë, sa një shifonjer të abim për mikrije, aja aparatit të me punu 2-3 sat, ti vetëm një dit me konë në ratë, pa të aparat. E ti hec me një copë mishit, se krejnë zhakat aparatin me veti, edhe kur nuk i ki thonë Allah të azogjen, o zëtë, elhamdulillah që mi kinon që nosha bu brekt. Atë ka shku në dërmendë njërë këtë me bo. Ua emma abinirë me të rabbi ke fa hadith, falë për të mirat e zotit. A ki fo dë njërë për të mirat e zotit. A ki kalcu dë njërë për të mirat e Allah që ti ka dhonë. A ki fo dë njërë për semrën që ta ka dhonë Allah. Që së të kanë vënë hekër edhe plastike dhe protezë, që kur të ecës të aboj e koma kërc. Ti hecë del, as bataria as ki me veti, as kur gjonë. Edhe kur, si ki thonë Allahot, o Zotë, të bëj shukër edhe hamë që më ke dhonë më kam. A ki dhonë dë njerë, sadaka, që Allahu të kalon të shnosh zemrën. A të ka shku në dërmend për këtë, pashë Allahi. Për të mirën Allah të zëgjët që ne ka dhonë. Për zemrën që e ki të shnosh, e s'ki bataria mrejna.
Sigur që ndrejmë ne që këti mikrofonit bateriat, dikush shkon një ndrëm bateriat e zemrën e zvet. E ti kur s'të ka shku mendja me prejk bile zemrën tonë të është ka daleve të asho bile si punon kjo zemrën. Atë ka shku në dunja ndërmen me thonë, o Zotë, elhamdëllah, të falem dëroj ti, shumë të falem dëroj ti, o Zotë, që ma kelon zemrën e shnoshë. Wa amma bi ni'met rabbike fa hadith. Ki e pare për ditë qosh, ki qka me hongër edhe me pi. Edhe del jashtë thu s'ka. La ilaha illallah. E ki me hongër për tanë ditën, ki me pi për tanë ditën. Edhe del jashtë thu nuk kam. I e kukurek, sak salem. Del jashtë dhe thu nuk kam. Allah azo gjel të ka fale vladin si ma mirë. Të shnosh, të bukur, të menqëm me mendë. Edhe ti thu, nuk kam. Po kur kime përmendë, me thonë, Allah i në kitë mirat mi ka dhonë. Kretë gjonat i kam, Allah më ka dhonë e vlatë të mirë. Ma ka dhonë e vlatë të heshëm, ma ka dhonë e vlatë të menqëm. Po sak salem kitë, senet i kanë venin e vetë, synin venin e vetë, dorën venin e vetë. Kur dhe thu i shëzot, të falendërej që më ke dhonë e vlatë të hajrit. Të falendërej që më ke dhonë e vlatë të shnetë shumë. E pysi një ditë prej ditëve, një njerë, milioner, miliarder. Ha? Thënë, qëfar dëshire kjeti? Këtë mirat i kje. Qëka të shkojnë mend e banë? Ama jo, vallahi. Janë do gjonat qëka ti të shkojnë mend, mund është mi pasë ketë zëngjimlëkin e kësoj dënjoje, ama Allah së të banë nasip të vesh. Kitha vesh një qefe ka, një dëshire ka. Qëfar dëshire i shkojnë? Dëshire e këti milionerit. Tha, kam dëshirë që Allah e të ma bëjë nasip, ta marrë një ditë gjallin tem me veti, t'ja blej një parkundra. Gjallin tem kështon ta marrë me veti, t'ja blej një parkundra, se gjallin jem si ka komat. La ilaha illallah. Sa parkundra në djem veton va kimi blej? Sa parkundra va kimi blej në qika vetona? Ana ka shku bëndërmen me thonë, elhamdëllah, ozatë, që me abonë në asip që e vlatë me të vitë të vëblej kundra. Se mos i këshim pas komptë, kishe kajtë në atë ditë për me vëblej ato kundra. Prap delë thunë, nuk kam. Prap delë thunë, s'kina kur gjonë. Prap kur vjen fukaraj e thunë, s'ka hup pi këto. Prap kur e shetë së mund t'in, ki nevoj me ndimu, nuk i ndimon se thunë kam. Se ti si ki gajle për bubrek. Se ti nuk dhem zemra. Pse ti ki kom, pse ti she mirë, pse ti ki gishtat në vend. Edhe gjitha këto të mira hajrate, na i marim në përkom. I marim në përkom, po lene si i marim në përkom, jemi bukshkeles. Nuk i themi, alhamdulillah Zot, këtë mirat na i kidhonëm. Dhe kjo është terbije, të cënë terbije, Allahu azza wa jalla jamson pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe gjithë ummetit e tij deri në ditën e gjykimit. Lus Allahu azza wa jalla të gjithëve neve të na jap të mirat të kësaj dhunje dhe të ahiretit. Të na mundsoj të na bëj pratimve të cilët e dojnë jetimin, e ndihmojnë jetimin, e respektojnë jetimin, e përkthejnë jetimin. Të na bëj pratimve të cilët e ndihmojnë fukarën, e respektojnë fukarën. Edhe ja thënë së paku një fjalë të mirë kur nuk kanë më ndihmu. Të na bëj për atimve të cilët i bëjnë shukur dhe hamd Allahut azza xal për gjitha të mirat të cilët na ka bën asip këtë dunjë dhe ta lutim që Allahu azza xal të mirat të na jep edhe në ahiret. Allahu qoftë razi për sabrin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.